Kallzon menaxheri jam diçka sa pare i merr kë, se ka më knaq të paguar me pare. E din kë, e din shumë mirë. Qëto sa ma gatë që të rrënë, kjo ma mirë i ka punë. Ditën që det jasoj dere. Ja ka on stage! Shumë shpejt o pa fjon. Se buja ka. Se buja ka. E shohin atë. Se buja ka. Se buja ka. Hajde ik tashi. Po. Hajde ik se ta kam zjatë shumë. Nuk je i para prapanicë ku shkon nga ngulesh. Ik më i pusë. Na kanë ardhur dy kukumjaçka. Druje, druje, mos e lani lopën. Ideja është të kujdese. Bashkë me kalamajtë tu ikën kopësht, na lerat. Qa ke me kalamajtë tu? Kopshti. Nuk bëj klonin këtu si puna jote. Ik sekretarka. Mos më fol mu ma shu dhe mos më prek mu në moral se të bëj ato që ty s'ta pret mendja. Po e kemi mosho. Skufe, mashtruse. Ai nuk ka qenë fare dakord që ti të marrësh pjesë këtu. Ai e njeh ti bashortin tim? Po, bas. Të flit me bashortin tim. A duhet të hapësh dy gropat të tua, edhe futu brenda. Jo, të prit pak. Se nuk je për punë, nuk berit aty. Oj, të bëj biftek të vrarë, bum. Ajde! Aty mungon vetëm moza në maj dhe t'i japim flakën.